Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli e gjykon të gabuar dhe njëkohësisht shqetësues largimin masiv të kosovarëve nga vendi i tyre, kur thotë se është e nevojshme që qytetarët të kenë një farë fanatizmi për Atdheun, e kësisojnë një detyrë për të qëndruar dhe për të bërë pjesë e zhvillimit të Kosovës. Në ardhjen e tij të parë zyrtare në Shqipëri, Veseli pati një takim me homologun shqiptar kurë parlamentarin Ilir Meta. Nuk është diçka e cila na krenon, është një situatë cilën ne shpejt si institucionet Republikës Kosovës jemi duke ndërmarë masat e të i kalojmë bashkarisht. Qytetarët e Republikës Kosovës duhet të shojnë perspektive në vetë në Republikën e Kosovës. Maja duhet kemi durim ma shumë, një të nko duhet kemi fanatizm të qëndrojmë vendin tonë edhe të zhvillojmë vendin tonë edhe asisi të largohemi nga vendin. Përsa i përket projektit të një liberalizimi të mundshëm të tregut të punës mes dy vendeve, kreu i parlamentit Ilir Meta tha se në të ardhmen do të ketë një bashkëpunim të ngushtë ligjor mes dy vendeve. Në këtë drejtim kemi vlerësuar se unifikimi i standardeve është shumë i rëndësishëm për të liberalizuar të gjitha shkëmbimet ekonomike, shkëmbimet tregtare, por i kosisht edhe për të liberalizuar tregun e punës midis dy vendeve, për cilën po punojnë edhe institucionet përkatëse. Më pas, kryetari i ri i legjislativit kosovar ka takuar presidentin Bujar Nishani. Ky i fundit ka siguruar kreun e kuvendit kosovar për një përkraje të plot në realizimin e një integrimi ekonomik mes dy vendeve, duke u bërë kështu një faktor vendimtar në ekonomi rajonale.